I nxehti ditëve të fundit ka detyruar banorët e Koplikut që të braktisin qytetin dhe t'i drejtojnë brigjeve të liçenit të Shkodrës. Fshati Stërbeq është kthyer në destinacionin kryesor, kryesisht të rinjve të cilët e shohin pikërisht këtë zonë turistike si një mundësi e mirë për shlodhje, por edhe për plazh për t'i bërë ballë temperaturave përvluese të këtij sezoni veror. Ato shprehen se kjo pikë mund të ofrojë akoma më shumë kushte dhe nevojiten shumë investime për ta kthyer këtë zonë në një destinacion turistik për vendasit dhe të huajt. Tu me të vërtetë është një vend interesant, fantastic, që çdo investitor me të vërtet do të kishte zili të investonte, është me të vërtet fantastic, më pëlqen shumë çdo qytetar ashtu dhe fshatar i Malcisë së Madhe vjen këtu, lahen, knaqen, është me të vërtet bukur, një bukurie rrallë, më pëlqen shumë, është më katastrofale, është që mungon rruga është një ndërgjerat më kryesore, një pastrim total i liçenit me të vërtet do ishte fantastike. Liçeni Shkodrës që përfshin edhe territorin e Malcisë së Madhe, shpeshherë ka qenë në vëmendjen e institucioneve, por askush nuk ka bërë as sa duhet, pikërisht për këtë pasuri që e ka qarkullit Shkodrës dhe që na përket të gjithëve.